Përshëndetje ndërruar shikues, jemi drejt për drejt këtu nga studio të televizionit Shtat me lajmet ekspres të orës 13, po fillojmë njëherë pa u mburkuar me lajmin e parë. Edhe këtë të hënë, serbët e veriut të Kosovës kanë filluar të mblidhen e të dalin në rrugë qysh para orës 7 të mëngjesit. Tubimi i tyre vjen pas asaj që ka ndodhur të premten, ditën kur kryetarët shqiptar të komunave veriore dolën në punë në zyrat e tyre. Edhe kësaj radhe, dhuna ishte mekanizmi protestuesve serb, të cilët kanë hedhur gaz lociellës në Zveçan, dhe jam përpjekur të kalojnë kordonat e sigurisë për të futur brenda komunës. Policia ndaj tyre është kundër përgjigjur me sprej për të vënë situatën në kontroll. Ky institucion i sigurisë përmes një komunikate për media ka një thirrje për qytetarët. Protestat pranë komunave veriore janë duke vazhduar. Policia e Kosovës është duke menaxhuar situatën, njëkohësisht fton qytetarët që të kenë vëmendje dhe kujdes të shtuar për gjatë thirrjeve të protestave, të protestojnë në mënyrë të qetë dhe të mos bien pre e provokimeve të mundshme, të çfarë do natyre qofshin ato, thuhet në njoftimin e policisë. Protesta po mbahen edhe në Leposavić e Zubin Potok, aty ku po marrin pjesë nën kryetari i listës serbe Igor Simić dhe ish kryetari i kësaj komune Zoran Todić. Emisioni NATO-s në Kosovë ka bërë thirrje që palët të angazhohen në dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Kfori thekson se kjo është e vetmja rrugë për të ulur tensionet. Në reagim, thuhet se janë të gatshëm që të ndërmarrin masat e nevojshme për të siguruar një mjedis të qetë e të sigurt. Ky mision konfirmoi se mëngjesin e 29 majit ka shtuar prani në komunat në veri të Kosovës pas rritjes së tensioneve. Ndërkaq se si është situata aktuale në komunën e Zveçanit dhe cilat janë zhvillimet e fundit nga atje, ne tani do të mësojmë përmes një lidhje të drejtë për drejtë që do ta kemi me gazetarin ton Unitet Berisha. Unitet, përshëndetje, nëse po na dëgjon, cilat janë trijat e fundit? Përshëndetje të edhe për ty të Uta dhe gjithë shikues të televizionit të shtatë. Si shte edhe ti gjendem këtu tek komuna e Zveçanit ku që nga ora para orës 7 në fakt të mëngjesit, qytetarët e komunitetit serb kanë filluar të mbledhen këtu para komunës për të protestuar dhe për të ndaluar hyrjen e kryetarit të ri të kësaj komune. E protesta po vazhdon ende, është një numër i madh i qytetarëve të cilët po vazhdojnë të qëndrojnë ball për ball me pjesëtarët e KFOR-it, pasi që policia e Kosovës momentalisht gjendet brenda objektit të komunës pas urdhit që morën, pasi që ishin menjëherë pas kordonit të KFOR-it. Megjithatë, qytetarët e komunitetit serb nuk është që kanë ndëjtur të qetë gjatë gjithë kohës, ata kanë blokuar dy autoblinda të policisë së Kosovës, të cilat gjenden në turmën e tyre, edhe në brenda këtyre autoblindave ka pjesëtar të policisë së Kosovës. Në njërin nga autoblindat është vendosur edhe flamuri serb në fakt, kurse tjetra, e cila gjendet pothuajse në 20 metra larg saj, janë bllokuar pamjet në dritaret e autoblindës, të cilat janë ngjyrosur me ngjyrë të zezë. Gjithashtu janë bërë edhe simbolet nacionaliste serbe në atë autoblind. Atë sa kemi mund të marrin informacione është që edhe gomat e tyre janë dëmtuar, kështu që momentalisht pjesëtarët e policisë së Kosovës vazhdojnë të qëndrojnë aty. Ata të cilët po komunikojnë vazhdimisht me protestuesit serb janë komandanti i KFOR-it, se përfaqësues i komunitetit serb janë Goran Rakić dhe Igor Simić, të cilët fillimisht po bisedojnë në turm me komandantin e KFOR-it e pastaj me anë të një autoparlanti po ju tregojnë të gjithë turmën se çfarë u bisedua dhe cili është vendimi i cili është marr. Kanë qenë dy kërkesa në fakt të KFOR-it deri më tani drejtuar masës këtu në Zveçan. E para ishte që të largohen automjetet e KFOR-it dhe autoblindat e policisë së Kosovës, të cilat kanë mbetur aty. Kjo u refuzua nga protestuesit, pasi që thanë se këtë do ta bëjnë vetëm kur policia e Kosovës do të largohet nga këtu dhe do të largohet flamuri i Kosovës i cili gjendet në i vendosur në hyrje të komunës Zveçanit. Numri i qytetarëve i cili nuk mund të identifikohet dhe kanë maska është goxha i madh, megjithatë
ata prapo mbi këshyr këfori së bashku me njësit elitare të policisë Kosovës. Këto momentalisht janë zhvillimet e fundit, nuk ka ndonjë gjë e cila vlen të cekët me rrezikshmëri të lartë, pasi që nuk ka ndonjë të lënduar apo nuk ka ndonjë sulm drejt për drejt i cili ka ardhur drejt përjestarëve të policisë të Kosovës, përveç në orët e para të mëngjesit kur protestuesit serb të tentuan të hyjnë në komunë dhe policia e Kosovës përdori sprej për të shpërndar ata. Në media kam parë që ka pasur edhe lajme se është përdorur edhe gaz gjatëcielës, megjithatë një gjë të tillë nuk ka ndodhur. Momentalisht turma është duke brohuri. Nuk e di nëse mund të afrohem dhe të shoh se çfarë saktësisht po ndodh aty. Janë është lëshuar në fakt një muzikë me zë të lartë e cila tot ngrit entuziazmin e protestuesve të cilët po qëndrojnë këtu qysh nga para orës 7 të mëngjesit. Unë nuk kam të shtoj diçka tjetër momentalisht, pra fjula me pamjet nga këtu. Atëherë unitet, faleminderit që sollet të raportim drejt për drejtu në studio, ndërkaq pikrisht në një nga autoblindat që ndodhej pranë komunës së Zveçanit, disa qytetar protestues kanë vendosur një flamur të Serbis. Pas këtij veprimi, pati një bisedë mes përgjecit kryesor të ekipeve të KFOR-it e kryetarit të listës serbe Goran Rakić. Atëherë tani nga Zveçani shkojmë në Leposavić, atje ku po ashtu pati një situatë tensionuar që nga orët e para të mëngjesit. Atje po qëndron gazetari Qirimtar Morina që ka përcjell nga afër gjitha zhvillimet e kësaj dite. Qirimtar, përshëndetje, cilat janë trejat e fundit? Atëherë ka më shumë se 6 orë që qytetarët serb lokal këtu në komunën e Leposaviçit janë grumbulluar para objekte të komunës ku brenda saj po qëndron kryetari i ri kësaj komune, zoti Lulzim Etemi, ku në vizitë qysh nga orët e para të mëngjesit i kanë ardhur edhe antar të partisë, nëse mund të themi, deputeti nga Suareka, zoti Sali Zyba, i cili pra është duke qëndruar është ardhur këtu në këtë komunë në orët e para të mëngjesit, mirë po akoma nuk dihet nëse është larguar, pasi që këtu në këtë ambient në ku po qëndrojmë ne nuk është vërejtur ndonjë depërtim i tij apo ndonjë largim eventual, pasi edhe qytetarët të cilët janë grumbulluar janë duke vazhduar të qëndrojnë këtu pari. Para pak momentesh pat një shpërthim, nëse mund të themi një shpërthim mes mjete periodiktike këtu afër në afërsitë të gazetarëve. Ky ndoshta ishte një paralajmërim nga natyrës se pasi që mediat shqiptarë nuk janë të dëshiruara në këtë territor, duke u xhiruar të gjitha lëvizet apo veprimet që i bëjnë pasi një veprim të kundërligjshëm apo një veprim të cili ka shkaktuar disa kolegëve tonë kanë qenë dëmtimi veturave të tyre, ku veturat e Radio Televizionit Dugagjini dhe vetura Kallëzopikomit janë dëmtuar nga persona të ende të paidentifikuar deri më tani, ku te më tash janë duke dhënë edhe dëshminë e tyre në stacionin policor të cili gjendet këtu në komunën e Leposaviçit. Pra në mbi veturat e tyre janë shlyer simbolet shtetërore të Republikës së Kosovës me ngjyrë të kuqe, mbi to janë vizatuar katër ceja që i kanë ta shenjat e tyre nacionalistë dhe janë dëmtuar edhe dy goma nga secila vetur, pra janë shpërthyer apo nuk dihet, pra akoma derisa ti bëjnë edhe ekzaminimet këtu në stacionin policor të komunës së Leposaviçit. Për momentin situata duket e qetë, mirë po duket me indikacione, themi ashtu tensionuese apo me indikacione të cilat mund të përshkallëzohen, nëse mund të themi, pasi ka lëvizje her pas here, ka pasur një goditje me shishe e cila pra gjendet para veturës së pjesëtarëve të KFOR-it, e cilët pra kanë formuar këtë kordon qysh në orët e para të mëngjesit, pra qysh në orën 6, ku edhe janë vendosur para objekte të komunës, ku mes tyre dhe komunës janë edhe autoblindët e policisë së Kosovës, të cilët pra pjesëtarët e së cilës nuk ka as edhe një në oborrin e komunës, pra të gjithë janë të vendosur brenda
brenda objektet e komunës aty pra ku raportuat apo edhe deri më tani kemi mësuar si gjendet edhe kryetari i komunës zoti Hetemi si dhe deputeti Zyba, pra akoma nuk janë larguar, pra zoti Hetemi ka marrë nëse mund të themi një vendim si kryetari i komunës duke kërkuar nga Kosi që ti grumbulloj të gjitha borxhet të cilat pra apo ti raportoj të gjitha borxhet të cilat janë grumbulluar në këtë komunë dhe më pas ti raportojnë komunës dhe më pas edhe ti obligojnë në farë mënyrë edhe qytetarët që të fillojnë pra edhe me pagesën e energjisë elektrike. Ka pak më parë këtu janë hedhur valle, janë kënduar këngë nacionaliste nga protestuesit të cilët numri tyre dhe për këto momente është pak më i ulës sesa që kishte më parë, pra shumica prej tyre edhe janë larguar në drejtimet e tyre. Duhesh mirë po ka grupe të tilla pra se cilët pra her pasere provokojnë, her pasere këndojnë pra këngë nacionaliste, bëjnë me gjeste nacionaliste duke ngritur si shpeshherë tani më që kemi parë me shenja tregisht atë lartë si dhe duke shpeshherë edhe duke afruar edhe te gazetarët duke u kërkuar që të mos për me veprimet e tyre pa një farë mënyrë pra po tentojnë të tregojnë që ne nuk kemi të dëshiruar këto. Pra thash edhe më parë një dy vetura të kolegëve tan janë sulmuar, ndërsa pak më parë pat edhe një hedhje të mjeteve pirotehnike të në afërsi tonën ku edhe ne po përqendrohemi në gjendje vigjilente nëse mund të themi për çdo lëvizje që mund të kemi pra nga qytetarët serb këtu që janë të mbledhur edhe ku nuk janë realisht shumë prej tyre, por si ishte në fillim. Por këtu përqendrohen qysh nga orët e para edhe ish kryetari i komunës Lepo Savici Zoran Tadić, i cili ka pasur edhe një bisedë me pjesëtarët e KFOR-it ku ka kërkuar nga ata që të largohet për kryetari i ri sapo zgjedhur i kësaj komune dhe të largohen edhe njësitë speciale të policisë së Kosovës, duke thënë që ata nuk janë të dëshiruar në këtë pjesë të Kosovës, ndërsa së bashku me të është edhe ish deputeti i Republikës së Kosovës Slavo Simić, i cili pra është duke shqëndruar pra me së bashku me protestuesit, mirë po nuk ka thënë as edhe një fjalë qoftë për mediat prezente, mirë po edhe para autoriteteve të KFOR-it, të cilët pra pjesëtarët e secilës po i kanë thënë që i kanë thënë zyrtarëve serb se nuk janë këtu për të negociuar dhe as nuk janë për të biseduar dhe u kanë kërkuar që të mos kërkojnë as edhe një llogari apo të mos kërkojnë as edhe një intervenim nga ata apo ndonjë veprim nga ata që të ndërmjerret. Këto janë disa nga ato që mund të themi për momentin, pra të cilat janë disa nga zhvillimet nëse mund të themi kryesore, ndoshta në lidhjen e arshme mund të lidhemi nga komunitetet. Qirimtar, falënderit shumë për të lihet të drejt për drejt nga Lepo Savici, ndërka të shikues ndëruar gjitha këto zhvillimet e fundit në vëri të vendit, bën që ambasadori Amerikan Jeff Hovenier të thras për takim kryetarët e komunave veriore. Në takim kanë qenë edhe ambasadorët e vendeve të Quintit. Kështu ka konfirmuar Ilir Peci dhe kryetari i Zubin Botokut Izmir Zeqiri, të cilët kanë qenë pjesë e këtij takimi, ndërkohë që kryetari Lepo Savici dhe Mitrovicës së Veriut nuk kanë qenë prezent. Pas përfundimit të takimit, ambasadori Hovenier është larguar nga objekti dhe nuk është prononcuar për media, derisa kryetarët e vetëvendosjes munguan në këtë takim. Pastaj Jeffrey Hovenier ka vazhduar drejt zyrës së presidencës. Hovenier tha se me presidentin Vjos Osmani ka biseduar për gjendjen e sigurisë në veri të vendit, dhe se situata është thellësisht shqetësuese. Tutje ka thënë se është me rëndësi që të mos bëhet hyrja me forcë në objektet e komunave në veri dhe të mos depërshkallëzohet situata. Qeveria e SBA-s, por edhe ato të vendeve të Quintit, e kanë potencuar se sa rëndësishme është që zyrtarët të hyjnë në institucione shtetërore pa përdorimin e forcës. Ky mbetet ende qëndrimi ynë, edhe me kryetarët e diskutuam se si mund ta kryejnë detyrën e tyre dhe të shërbejnë qytetarëve, sidomos pa pasur nevojë për forcë që të hyjnë në institucione, ka përfunduar Hovenier. Shqetësuese situatën po e sheh edhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon, e cila u ka bërë thirrje autoriteteve kosovare që të tërheqin forca speciale të policisë dhe të ulen në tavolinë për të negociuar. Sipas saj, qeveria e Kosovës po rrezikon shumë me veprimet në veri të vendit.
Deklarohet e të Quintit dhe Bashkimit Evropian dhe miqve të tjerë të Kosovës. Ne të gjithë jemi të brengosur. Qeveria e Kosovës duket se po rrezikon shumë me këto manovra në veri dhe ne mendojmë se ata duhet t'i bëjmë pyetje vetës nëse kjo është qeverisje e mirë. Po flasim për sundimin e ligjit dhe zbatimin e tij. Dhe pyetja tjetër që duhet shtruar është, a është kjo forme qeverisje së mirë që ne e dëshirojmë? Në kohën kur Nole Posaviç, Zveçan e Zubim Potok po penguan kryetarët e zgjedhur që ta kryen detyrën e tyre. Duket se në komunën e Mitrovicës së Veriut, puna po zhvillohet normalisht. Kryetari këtij institucioni Erden Atiç përmes një postimi në Facebook ka bërë të ditur se ka nisur një kërkesë Kostit e Zërejës. Sot ju drejtova Kostit dhe Zërejës me kërkesën për të na kyçur dhe filluar pagesën e rrymës elektrike në institucionet publike të komunës sonë. Gjithashtu kërkova që të na njoftojë mbi borxhin që duhet paguar institucioneve të Republikës së Kosovës për rrymën e papaguar nga komuna që drejtoi, thuhet në njoftimin e tij. Të njëjtin veprim e ka bërë edhe kryetari Ile Posaviçit Lulzim Hetemi. Mediat serbe raportojnë se në të gjitha shkollat në veri nuk do të mbahet mësim për shkak të pranisë së policisë së Kosovës nëpër komunë. Ky vendim, siç thuhet, është marrë pas shumë telefonatave dhe mesazheve të marra drejtorëve të shkollave dhe mësuesve të klasave, nga prindrit që shprehin shqetësimin dhe frikën e tyre për sigurinë e fëmijëve të tyre në shkollat në afërsi. Vendimi është marrë unanimisht në takimin e djeshëm të drejtorëve të shkollave nga veri i Kosovës me shefin e administratës së shkollave. Prokuroria ka ngritur akt akuzën ndaj ministrës së punëve të jashtme Donika Gërvalla për mos deklarim ose deklarim i rrem i pasurisë. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësja e prokurorisë në Prishtinë Laureta Ulej. Njoftojmë se prokurori i shtetit më datën 31.01.2023 ka ngritur akt akuzën ndaj DG për shkak të veprës penale, mos raportimi ose raportimi i rrem i pasurisë, i të ardhurave, i dhuratave, i dobisë tjetër materiale ose i detyrimeve financiare, sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës, si dhe të njëjtën e ka proceduar në gjykatë për trajtim të mëtejmë, ka thënë Ulej. Shikues, ishim së bashku me një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore deri në orën 13, një edicion më të gjerë, do të mund të ndishtë nga ora 15 drejt për deri nga studiot e televizionit 7, deri atë termin mbeqim.